أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Për hajër na qoftë Ramazani, Allahu na mundsoft të imbrim edhe shumë Ramazan e tjera. Ky Ramazan filloi pak interesant, gjë edhe Hoxha Murat e përmendi këtë. Do të thonë në prag të Ramazanit ndodhi një vdekje që ndoshta 100 vjet një herë ndodh. Po çat ders kur përmendet dikush në vendet bekuame kush përmendet edhe mbas vdekjes i shkojnë. Çka ka këtu me lajqe se vapë sen shkon agji. Po çat mirë është njeriu gjatë jetës së vetë trien xhamia sen që kur të përmendet më pa prej xhami ti shkoj edhe në vor atje. E dini Naimi, Naim Mehmeti, ish ambasadori, ne kishim kojshi, atë edhe gjemat li gjamis ton. Njeri vakët gjumaje, namaz gjumas ndron njetë. Subhanallah. Hoxhës i jetë lakmija, gjemat. Hoxhës i ka jetë lakmija. Tabi sabër familjarve të ati, ama lumë për atë. Me namaz, me abdes, pejgamberi a.s. thot, tu bëathune, kema të mutun, dërim gjalleni, ashtu si keni vdekë. Për çat njeriu, tash kjo dynja 60, 70, 80, hajde në plasë e shejtani 100 vjet do jetojmë themi. Ama një ditë do vdesim në ajo botë jetë e pafundshme. E tash ku dush ti jesh në atë botën e pafundshme? E atëherë çaty harxhoje këtë jetë? Allahu ka thënë në xhami, në shtëpi, në halal, në punë. Jashtë asaj po dole duhet mendosh se me mëzan vdekja aty çka do bëhet halli. Aty dërim xhallesh. Shumë ka moshatar tonë, matrimon, në diskotekë ka vdek njerë. Hajde, shte, si t'ja lash gjenazën ati, në diskotekë ka vdek. Hajde, zoti prapë më këfiret e boft, ama. Ja marri shtajrën të shtatë brez kitë familjes. Ku ka vdek? Në diskotekë. Ej, për qatë, si pas asaj ku du më të shkojmë botën qeter, aty të hargjëm këtë jetë. Si e kemi zakon Ramazan, basi që ndis dëmbajmë ders, mundësisht lajmëroni ta fërmitësën, vallaj këtë dersën e gjemë kërkundi. Këtë dersën e gjemë. Kjo me turqen e vjetër, mëzrakli ilmi hali, këtë gjdo kundi së në gjemë. Bile, bile edhe shkrimtarin, autorin së një gjemë. Anonime ka shkrujt Mubarek. Fix, Rizalillah e ka shkrujt librin. E ka shkrujt këtë libër, ja, 1600 atë ta më shkrujt kuj libër, sa janë bo 400 e kusur vjetë. 400 vjetë hala vazhdojnë të ketë bereqet kjo liber. Edhe i shkon se vapjen e se dim ne kujti shkon. Veç Allahu edin, shifar sinceriteti kër e ka shkrujt librin. Unë tashtë në brime një dereqe të shkrujt libera. Uf, njerë 7 emnat e prindve i shkruj, bi emnin, e në lagapin, e në kujo kom shpajnë, e në adresën, ta di e kitë dinjoja, unë e kom shkrujt këtë liber. E ndë e shes, e ndë e qoj në shpi botus, e ndë fitoj pare. Ki kur gjës ka fitu. Për qatë miro, gjema, ta informojmë një qetërin këto derse, ti në djekim, ishe një ilmi hal, vjetë 7 derse vesh mu bonë në siptim baj, ma pa hynë ajo punë e operimit, që qirë nuk ishte diska shumë e madhe, ama, tash si mjetë ishalla, vazhdojmë. Vazhdojmë me, tema është në gjastet të në taharet, pastërtia. Pastërtia nga nexhaseti. Hoxhallarët në Stambol në thuishin namazi fillon tualet. Estaghfirullah. Po valla në tualet. Nëse aty nuk pastrojmë i mirë, namazin se kemi mirë. Dhe tash fillon në tregon si duhet pastrohemi. Dhe dhe përmendim do terme të vjetra, osmanlishte dhe arabe. Ti dime dhe ne është mirë. E para, do me thanë, hapi i parë për të falë namaz është istinxha. Istinxha, çka do të thot, su ile mahalli mahudi i kamak. Ta lajsh atë vend që e dim, mahud, atë vend që e përmendim, apo për pastërti, ta lajmë me uj. Kësa i thunë istinxha. Thënë, muslimani e ka farz me uj të pastrohet. Elhamdulillah që jemi muslimat. Unë kam jetu edhe me shkije me një vend, 3 saatë nuk duhet t'i afroesh, njën sa t'i hiqetera. Për qatë ne, elhamdulillah, pastrojme, u dritë hymë namaz, që ashtë pastër që jemi, mund të hymë namaz, ati në dhomë së një hyshe. Me të palës tjetër, thëmë, më dhe thëmë asë fjallë, ama,
Më hikëm për goje. E dyta, istibra. Kjo e para do thot për nevojnë e madhe që është pastërtia. E dyta, istibra për nevojnë e vogël që e bëjmë pastërtin. Do me thanë, ta lajmë vendin prej ku del nevoja e vogël. Edhe ajo duhet lajt. Dhe e treta, istinqa, të jemi 100% sigur se edhe është pastru, po edhe është tha. Istinqa. Do thonë, tre etapa ka. Nëse e kemi bëtë të madhe, istinqa i thunë me uj, e dyta, istibra, para edhe, për të dyja të jemi 100% sigur nëse e kemi pastru, istinqa. Po si bëhet kjo? Tash dhe ndaje në 6 grupe. Istinqaja, ajo e nevojës të madhe që thamë, ndajet në 6 grupe, thot. E para është farz, e dyta është vajib, e treta sunet, e katërta mystehab, e pesta mendu pak ma poshtë se mystehabi, dhe e gjashta bidat, aty zban. Një nga një tashtë i marim, pastërtia ku o farz. E para, e zvabënda në tesha, u e bedeninde në trup, u e namaz këllëgja me kja nënda, dhe në vendin ku dhe fale namaz. Bir dirhemden ziaden në gjaset olsa. Nëse ka nejaset, do me thamë, pa pastërti, e dini jo që ka jonë ato, nëse ka ma tepër se një dirhem, unë me një desë e thash, 5 dinari, ama faktikisht nuk o 5 dinari, ma para një dirhem ka qenë me i ma. E si tash, gratë që vinë ashtu si lirat vjetra, para me ndoni qash, do me thamë që ka është një halka sa mund të bësh me gishtu. Ma shumë se ajo nëse është pa pastërtia, qofën se gjade, qofën trupin tanë dikun të kam betë, mund tjetë gjak, mund tjetë, thuja emnin, si i thujnë asaj qëtë zbardhësbe, qelp, bravo, qelp, mund tjetë urin, nevoje ma dhe këshu mera. Do me thanë, nëso ma te përse, ma miro ne ta marim sa një 5 dinar, se sot ne përdorim 5 dinarit. Sa një 5 dinar me qenë, ma te përse, ajo bëhet farz ta pastrujmë atë vend. Për shembull na rodhën hundët gjak, na ra tek misha dhe kontrollojmë tash. Gjys hesapi dhe bëjmë me sy kontroll, a bon msani 5 dinar, e më duket bon kjo. Bile, nëse kene vende, dhe njerë të vetë hundët gjak, kështu tëk, pak tek misha, pak të pantalonat, dhe shojsh me karar syni, nëse bon msani 5 dinar, farz e kemi atë vend ta pastrojmë me ujë. E dyta vajib, e sva bënda në tesha dhe namaz këllëgjak me kja nënda, vendin ku dhe fale namaz, edhe në trup, nëse ka fiks sa qaj 5 dinar, po hoqë si dhe e masin. Atër, për qa ti themi vajib? Vajib do thot si farzi njët. E treta ishte sunnet, kur e kemi sunnet pas tërtin, nëse është ma pak se qaj 5 dinari që themi. Ta shë themi, e shoj, është veç një pik gjakut ka ratë këtu të gjybja të këmisha, synet është ta pastrush, dalisht i pastër para Allahu Gjelle Gjellalu. Ama obligima e ke, jo, pse nuk kam brit qatë sasi. E katër ta thamë kjo, jo e tretë, tash e katër ta mystehab hala ma poshë se syneti, nëse ka qoftë një pik e vogël, një pik të vogël pa pastërtie me pas dëkundi, ku falim namaz, ose në trup, ose në këmisha, e kemi atë mystehab, dhe më thënë është e pëlqyër atë të pastëri. Tjetra, me ndup olan, më falë një shprejhje, gjemat të ashtu kalu në për libra, se salit i ndodhë, tash, apo, më thosë e dëkush i agjë folën kinë gjami. Në qitap nëse shkrun, pëse si lezum këto, për qatë në betë gjamia që këshu. Nuk kemi interesim për këto sendet. Një njeri, falë një shprejhje, nëse ka atë vendin bas të lagur, sa ka marë të haret, dhe mi e ka të lagur, dhe mape i ka dalë gaz. Gazi, pse a përly pak, i a përzime atë ujtin, është e përqyshme edhe njerë shkrysh të pastrysh. Gaz nëse ka dalë. Ndërsa e funta që është bidat, kjo haram, kjo nuk duhet, thot, nëse e ke të thatë atë pjesë, e ke thatë që me faculeta mesen, dhe ma pa të hiki një gaz, këtër të shkojsh të alajsh, kjo është bidat, kjo është banë, gjuna është. Mirë. E pastaj, pasi ta kryjmë këtë etapë, mund të fillojmë me abdesin, që ashtu edhe kjo që etapë vazhdonë. Sharti i parë, farze i parë i abdesit, qka? Ne durët i lajmë, apo, ama jo është sunnet.
Farzë i pari, abdest. A u ka interesu që ka do të fjala abdest, xhamat? Pi cilës gjuhë rrjedh kjo? Ne gjysma e tetovës dim turqe, nuk o turqe, abdest. Avdes hala majica, jo shipo, avdes. No, halas ka vdek. Avdes nuk është me bërë, është fjalë persishte. Ab i vjen uj, dest i vjen të derdhish. Se zakonisht fillojmë derdhim uj ka durët, than uj ti dorës, i vjen abdes. Kjo një kultura, po, persisht është abdest. Edhe namaz është persisht. Sharti i parë, farzë i pari, abdestit është ta lajmë fytyrën. Po çka do të thotë fytyra? Gjimat, duke të dëkush e pret dikë pi këta, pe shefni, pi parës. Nëse ka dhe një fmi dhe një prind që e pret, le dalë. Fundi, fundi, derë sonë e kjo, apo? Në universitet së një hysh profesorit këshu. A këtu ka në me lajqe, për zanë me lajqet për jashtë bëjnë rizik, për qatë kujdesë. Flasim për dinin e Allahut. Ftyra, çka do thot ftyra? Horizontalisht edhe vertikalisht ka kufi ftyra. Horizontalisht, nga veshi në vesh. Do me thanë, shifni tash, kjo pjesa që rinë e bardhë, që këtu une kam mjekër, vesh. Po këtë pjesë që këtu a duhet talajmë ajo, si pas Ebu Jusufi duhet talajmë gjema. Për qatë mami rësh edhe këtë pjesë, kam vërejt, marim abdes, shërk dikujt, deri këtu i shkon. Kjo pjesa i rinë bosht, jo. Tham, prejmë vesh, deri në vesh horizontalisht. Po vertikalisht, vendin ku i mbin zakonisht një njeriut flokët, se mund tjetë tash qelë, i kam prej kitë flokët, veç këtu ka api, këtu dhe e laje ftyrën, jo. Do me thanë, prej këtu të e bali zakonisht, ku i mbin njeriut flokët, deri në fund të mjekrës që këtu po është. E ne që kemi mjekrë, e kemi sharp të alaj mjekrën, jo sinet. Sunnet është, ani? Sunnet është i vëndëm gjishtat këshu mapa, dhe i marim, që një nga një. Tash flasim për farzet. E para, juzë një kamak, ta lajsh fytyrën, dhe kuptum tash kufinin e fytyrës. E dyta, kollarëni dirse klere bile një kamak, dhe me bashk me brylin. Thënë edhe bryli duhet të hyje, bile qka thujnë në qitape, 4 gjishta pak manalë se bryli, që ta marish masa glam. Do me thënë edhe bryli duhet të lahet. E treta, farz, për farzet bëhet fjalë. Bashënën dërt bëllukte, bir bëllugin i meset mek. Një të katërtën e kokës të abim meset. Që do, thot pejgamberi a.s. një dit, kam arabdes, dhe që këshu, gjemat e ka lakë dorën, pjesën e përparme, kësa i thujnë nasije. E kjo pjesë e përparme, pse përmban një të katërtën e ketë kokës, që këtu është edhe farz, plus edhe pse e ke bo këtu para, hynë edhe sunneti ati. Po të themi këtu e ke dhe një varë dhe një plakë, së në lagish, dhe një pjesë tjetër, veç një e katër tali tjetë e kokës. Mund të bëjni mest. E katërta dhe farzi i fundit, aja klarëni topu klarile bile jë kamak. Bashk me themrat ti lajmë edhe kambët që themin e derite këto zoqë ti thujnë tërseria ka lidhje me zogin atë bilbilin apo çe deri çe këtu. Than kët kocin ta kalosh është mirë ta lajsh deri mbi nyje si i thon. Po pse është farz abdesi xhamat? Pse është farz? Ty për shembull del gjak çe këtu ka gjujni dëkund, te nuk e lajsh atë vend, po i lajsh dorët gojën fytyrën se. Që do të thot Allahu pse na ka thënë prandaj marrim abdes. Çka ka thënë Allahu Teala? Estaizu billah, bismillah, ja i ju helledhina amenu, o ju që keni besuar. Elhamdullah, ne jemi besimtar. Idha kum tum ila salati, kur qojni për namaz, që do të tëtë, kur bëjni një jetë, falni namaz. Qojsh nga shtrati, dëshkojsh, të falisht namaz. Keni detyr, fërësilu vëgjuhekum, fillimisht lajni fytyrat, vë e i diekum, duart, deri ku ti lajmë duart, ilel me rafiki, deri në bëryle. Wem sahubi ruusikum, pastaj ledhatoni kokën me dorë të lagët, wa erxulekum ilal ka'bayn, dhe lajni këmbët deri te ka'bayn, ka'b arabisht, ka'be, qabe, deri në qabe duhet t'i lajmë këmbët. Çka do të thotë? Qabe arabisht i vjen gjithçka që del mbi ruzullin tokësor. Hazreti Ibrahimi a.s. me gjallin e vetë, kur e ndërtoj qabe, në qka bani? Disa gurës i mbloth, edhe dalohështë e pi
ruzullit toksor, apo pi fushë, pi toke, e ngriti pak më nalt. Atër mund t'i themin që kësaj pjesës është kjabe, shif, kjo më nalt se ajo poshtë. E njëta edhe këtu. Shif, si vazhdo në kama, këto kocin, pse dalin nga kjo si përfaqe e kamës, kjabe. Ilel kjabejnë, do më thanë diri që këtu duhet t'i lajmë kambët. Kjo si pas ajeti kerimes, pra ndaj këto bëhen fars. Pjesa tjetër, edhe sunetet, t'i marim edhe dhe mbarojmë me lejnë e Allahut. Katër lloje të abdesit, thotë ka. E para, fars, e dyta, vajib, e treta, sunnet, dhe e katërta, mendup. E para, fars, kur duhet, kur e kemi fars të marim abdes, kur dhe e prekim, thot, mushafin. Kuranin, qitapin, për ta prek, shartë e kemi abdes të marim. Shifni gjemat, pidafin, qishit hoxalarës, dëngjojni, mund pa abdes të prekish kuranin, të lezysh kuranin, lezimi o qëtërse, lezimi, është sunet marrish për ta recitu me goj, ama për ta prek shu halis qitapin, Kur'anin, farze kemi abdesin. E dyta, për 5 vakët namaz, nëse s'kemi abdes, farze kemi. Për gjenaze namazi, për të falë namaz të gjenazes, farze kemi. Tilavet shezze për të bo, tilavet seqde. Qka është ajo? Në 14 vende që kalon në Kur'an, në që është aty shumë seqde, edhe atë për ta bo, duhet kemi abdes, dhe në këto raste e kemi fars. Po vajib kur e kemi? Vajib e kemi kur e bëjmë tavafin ziaret. Ato që kanë shku në haq, lumpër, ato le bëjmë duane, ne që këmë, mos di, duhet shesim diçka, mo, valla, ashtu ka ardhë situata. Me këto qmime, duhet shesim dhe njëse për një shpaja, dhe një vetura, dhe njëse, duhet shesim. Ndrejshë e zdi, si të nabohet në nasip. Po, valla, 4.000, 5.000, këto qmime nuk janë, se di ajo normale, ato i din ma mirë të punë, ama, a unë e obligim, nuk e kam të ashes veturën pa të shkoj në haqë. Po du të shkoj, du t'i shof ato vende. Kur t'u kalzoj dërës juve të më parafytyrojë si ka që unë t'ashtë gjutura flasë, përmendësh. E më vajnë bare pi haqës t'u t'flasë, a i ka qenë aty. Më të më those ku e di ishte, unë kom kënë aty. Unë e di pin qitapë si shumë, ndryshe s'di. Tavafin ziaret, kur e bëjmë, duhet vajgjip e kemi të marim abdes. Po sunet, kur është të marim abdes, Ezberden Kur'an o kumak. Dhe lezësh për shembull, përmendësh dhe një ajet të Kur'anit. Dhe një dovë dhe lezësh, mirë është të marrish abdes. Dhe më thanë, sunet është kjo. Mezaristanë zjarët e të mekë. Kabristan, kur të shkojmë në Vareza, sunet është të marrim abdes. E nuk është fars. Mund të shkojsh pa abdes në Vareza, ama sunet është. Edhe, kur marrim gusull, para se të marrim gusull, sefte të marrim abdes është sunet. Po mendup kur është e preferuar kur është, para se me flejtë, të marim abdes është e preferuar, se mund të mos gjohesh, bare që është botën qeter, me abdes. Kur të gjohesh, puna e parë të marim abdes, kur të gënjim, pas gënjeshtrës, se kemi bo gjuna, të marim abdes, kur kemi folë në basë shpine të dikujt, gëjbet, duhet 200 herë në ditë marim abdes, zotin arë. Ama nëse kemi bo gëjbet, duhet të marim abdes, nëse kemi dëgju muzik, të marim abdes, po hoqë të ashtë këjshia belishon muzik në gjohet e në te une, ajo nuk quet ty. Ama mirë është ta këshilojsh mos bese na pengon e këshu mera, dhe të vish në këshu me gjlise, në derse, themi shkove derin tualet, dhe vish prap ka ders, të marish abdes, është e pëlqyshme e preferushme. Mirë, me këtë, mund të mbarojmë edhe njerë vauroj Ramazanin, qashtu, nesër, basi qindis, vazhdojmë me këtë ders, pastaj edhe të hanën të martën në teravide e kemi me lejnë. Allahu të faliminder shumë që ndetët, Allahu qoftë razi për çdo hap që e bënët, hajnë, Allah i kabul edhe namazin, nesër, ishallah, basi qindis, shifemi, ila sharafin nebi, wa alihi, wa ashabi, wa mashaikhna kaf. Wa alhamdulillahi, rabbil alemin, al-fatiha, Allahumma salli, alaihi wa sallam.